e merituar ndaj një përpjekje e cila çon drejt shkeljes kushtetutës, puçit kushtetutës. Kjo është e para. E dyta për ambasadorët që më thon ti ti heqim këto. Komunikimi me ambasadorët është komunikim direkt me ambasadorët. Direkt drejt për drejt. Dhe un i ju kam ambasadorët. Po po. Po ai ambasadorët me ju? Po sigurisht për këtë po them. Po nuk është direkt mos e tris ambasadorët kanë 2 vjet rresht. Ka mundsi të lutem shumë tash mos. Si ka mundsi? Edhe ti ka marrë ti. Domethënë se domethënë që un nuk komentoj ambasadorët, por kjo do të thotë që un nuk parashtroj para ambasadorëve të qarta qendrimit të opozitës. Ky është thelbi çështjesh. Para ambasadorëve? Po sigurisht kur vin, kur i thras, kur kërkojnë takim, qendrimet i kanë të qarta. Po ambasadorët nuk është nuk i bëjmë para jush, po i bëjmë publikisht. Si? Ambasadorët, pse sillen si politikan? Ky është para problemi. Problemi është ky. Diplomatë, ambasadorët si ata. Jo, diplomatë problemi tani nuk është që po parashtron ti. Sepse problemi është që ne tani duhet të argumentojmë nëse jemi republik ambasadoriale. Ne në fakt përgjithësi nuk ka as Donald Luja, as Romana Vlahutin. Kush e ka? Edi Rama. Dhe vetëm Edi Rama. Opozita s'ka përgjithësi. Si? Opozita s'ka përgjithësi. Opozita i ka bërë detyrat e saj, në raport me dekriminalizimin, raport me drogën, raport me zgjedhjet, raport me krizën ekonomike. Kjerë publika si? Ambasadorve.